Ndëron jetë sportisti shqiptar. Ka ndëruar jetë në moshën 87 vjeçare ishmund si Ramadan Martini. Ai ka qenë 7-herë kampion kombëtar në mundje dhe 5-herë kampion kombëtar në peshngritje. Martini është diplomuar në specialitetin e mundjes dhe peshngritjes në Varshavë në vitin 1967. Gjithashtu ai ka mbaruar dhe Institutin Vojokushi në Tiranë. Martini gjithashtu ka qenë trajner dhe gjyqtar. Ai është nderuar me titujt mjeshtri merituar i sportit në mundje dhe në peshngritje nderi sportit shqiptar. Ngushëllime familjes.